Ditja e Berishtej për Lotu ka thënë se ka marrë malli për familjen dhe qëndrimi në fermën VIP e ka bërë ato të përjetojë ankth për imazhin e saj dhe se si mund të duket nga jashtë. Blogeria është shprehur se gjërat janë shumë të vështira brenda dhe pse duken të lehta jashtë. Ajo ka thënë se edhe problemet e të tjerëve ato e prekin dhe sepse nuk kanë lidhje me të, ato sërish ndikojnë tek ajo. Ditja është shprehur se i duket sikur po rrikot brenda, që nga shumë e vështirë brenda, në kuptimin se kur e sheh nga jashtë duket më lehtë, më duket sikur po rrikot këtu dhe po humbas kohën, është shprehur Ditja. Ditja dhe Roberti kanë biseduar rreth jetës private, ku blogeria ka rrëfyer më shumë rreth statusit të saj. Ajo ka treguar se për momentin është beqare dhe lidhja e saj ka përfunduar para pak kohëve. Ditja ka rrëfyer se ai ishte nga Kosova dhe ka takuar aty nga shokët e përbashkët. Ndërkohë kujtojmë se Ditja ia vuri emrin Sara, njëri prej kecave që lindi dhia e fermës VIP pak ditë më parë. Gjatë prajmit të mbrëmshëm, Besi e pyeti atë nëse i mungon babai dhe nëse po, si do t'ia kishte vënë emrin kecit. Ditja u përgjigj pëllum, ndërkohë që video ka marrë shumë reagim në rrjetet sociale. Pak minuta më pas reagon Instagram dhe Sara duke shkruar: "Të dua shumë teci im për Ditjen."